Ti nga 92 të numëruara, Redian Krali, Partia Socialiste kryeson me 52.5%, kundrejt Fisnik Qosja, Koalicioni Bashkë fitojmë 47.5%. Diferenca shumë e vogël, është diku te 400 vota dhe nga informacionet që un kam, kanë ngelur pa u numëruar ende vota e qytetit Kavajës, ku kandidati koalicionit Djath Fisnik Qosja shpreson që duke pasur parasysh edhe historikun e votave në këtë zonë, shpreson që të ketë një rezultat më të mirë. Ka një numër të madh kundërsht votimit pa numëruar, diferenca është e vogël, është 400 vota dhe është një nga ose le të themi është e vetmja bashki e cila është ende e hapur dhe që mund të ketë ndryshim të rezultatit. Në bashkitë e tjera ndonëse nuk janë updetuar të dhënat përfundimtare, nuk janë hedhur në sistem të gjitha kutitë e votimit, janë bashki praktikisht mbyllura duke pas parasysh diferencën mes kandidatëve. Okay, kemi kaluar në Kruj kështu, Artur Bushi, Partia Socialiste 65.7%, janë numëruar 69 kuti, janë 92 gjysej. Ndiqet nga Gron Loka, koalicioni bashkë fitojnë 34.3%, është një pjesëmarrje 43.67% për bashkinë e Krujës. Ky është rezultati deri tani. Edhe Kruja, ashtu si Pogradeci, kanë kandidatët e koalicionit Majt, kanë dy fishin e votave të kandidatëve të koalicionit Djath, kështu që 32 kutinë mos gaboj të pa hedhur ende në sistem, nuk besoj që do bëjnë diferencë në këtë bashki. Diferenca është goxha e madhe, kështu që nuk besoj se kam histori si bashki. Kupton. Nga Kruja shkojmë në Kurbin, shohim bashkinë e Kurbinit, Majlinda Acara, Partia Socialiste 51%, dhe ndiqet nga Behar Haxhiu, koalicioni bashkë fitojmë 49%. Janë 42 kutit numëruara deri tani, 74 janë gjithsej. Ajo që po shikoja para se të vija në studio ishte që diferenca është vetëm 300 vota dhe kanë ngelur ende votat e Mamurasit të panumëruara në qytetin e Laçit. Ka pasur një fitore të thellë të zonjës Cara që ka sjellë edhe këtë diferencë votash. Por do të them që Kurbini ashtu si Kavaja janë dy bashkitë ku le të themi ende ka garë. Ka garë sepse nuk janë numëruar gjitha kutit. Zonat që kanë mbetur janë zona ku Partia Demokratike ka dalë mirë ose shpreson që të ketë votat që kanë mbledhur në zgjedhjet e kaluara, kështu që me një diferencë me 300 vota, domthonë gjithçka është e hapur. Shkojmë në Maliq, është i mbyllur Maliqi dhe fiton Gzim Topçiu, Partia Socialiste 66.4%, me diferencë të thellë. Ashtu si që edhe pritej, Gzim Topçiu praktikisht e ka marrë mandatin që kur u vendos nga kryesia Partisë Socialiste për të kandiduar sërish për bashkinë e Maliqit, është mandati i 7, votat e tij kanë ardhur në rritje, në Mosgaboj, mbaj mend që në zgjedhjet e 2021-shit kandidatët e koalicionit Majt kanë pasur diku te 12.000 vota të gjithë së bashku në zonën e Maliqit, tani kanë shkuar 13.500 vota, pra jo vetëm që ka mandatin e tij 7, por e ka edhe me rritje, kështu që nuk besoj që ka. Shohim Sarandën. Me 4 kandidat Saranda me pjesëmarrje 32.6% dhe është e mbyllur si bashki, shpallur fituesi Olton Çaçi 82.5% i Partisë Socialiste. Në Sarandë, ndryshe nga, me sa duket, ndryshe nga frika që kishte zoti Rama gjatë ditëve të fundit fushatës, ku dyshonte le të themi në çarin e votave të Majta për shkak të kandidimit të Gjergj Mërkurit, një ish funksionar i lartë i Partisë Socialiste në Sarandë, ai duket ka marrë një numër të konsiderueshëm votash, ka marrë 10% të votave, që është një numër goxha mbreslëndës, por me 52.5% të kandidatit të Partisë Socialiste zotit Olton Çaçi, gjithçka është vendosur, sikur edhe të gjitha votat e kandidatëve të tjerë të mbledhur së bashku të ishin pra në një shport, le të themi, prapë nuk e kthenin në Sarandën. Mirëshojmë bashkinë e Malësisë së Madhe, 29 kutit numëruara nga 72 që janë gjithsej, 60.4% kandidati i Partisë Socialiste Tonin Marinaj kryeson tani. Bashkia e Malësisë së Madhe është një nga ato bashki të cilën Partia Demokratike për së vërtetë nuk është se e ka llogaritur në ato listën e bashkive që mund të fitonin, ndonse nuk kanë numëruar as gjysmë kutive të votimit, diferenca vetëm me 29 kuti është rreth 1400 vota, është një diferencë e madhe. Nëse do vazhdoj ky trend dhe që unë besoj që do jetë i njëjti trend, Tonin Marinaj do zgjidhet për një mandat tjetër në Malësinë e Madhe. Shkojmë tek bashkia e Kuçovës, që ka 3 kandidat me një pjesëmarrje 31.11% dhe ka përfunduar numërimi këtu.
dhe është shpallur fituese Partia Socialiste me kandidatin Krishnik Hajdari 49.8%. Kujtojmë që pati edhe pati një incident pati tension, pati përplasje, domthonë është nga ato pak bashki që janë numëruar votat dhe janë ndjekur me interes votat deri në votën e fundit. Kjo edhe për shkak se kandidati i Partisë Demokratike Ilirian Kodxhaj ka marrë rreth 739 vota, që është një numër më i lartë sa diferenca mes këtyre dy kandidatëve. Pra, dhe Kuçova 700 është diferenca. Dhe Kuçova ishte një nga dy bashkit ku për shkak të çarjes së të djathtës dhe daljes me dy kandidat në zgjedhje kandidatët e koalicionit bashkëfitore. Nëse do të kishin vetëm një kandidat, do të shkonte për të djathtën kjo bashki apo edhe kjo është e diskutueshme? Matematikisht po, por edhe kjo sigurisht është e diskutueshme, pasi jo domosdoshmërisht të gjithë votat, të gjithë mund të bashkohen. Mbështesit e Partisë Demokratike do votonin për kandidatin e zotit Berisha dhe zotit Meta. Po, jemi në Divjak tani, edhe pak kuti kanë mbetur për tu numëruar dhe 13 kuti. Ndërkohë që 58.5% është në epërsi, me përqindjen e votave Josif Goreja nga Partia Socialiste, ndjekur nga Oren Malko, koalicioni bashkëfitojmë 41.5%, pjesëmarrja është 39%. Është një diferencë për rreth 2200 vota, kanë ngelur 13 kuti pa u numëruar, duhet që në këto 13 kuti kandidati koalicionit të djathtë Oren Malko të marrë nga 200 vota diferencë për secilin kuti që të shpresoj të kthej rezultatin. Po duke pas parasysh trendin e këtyre 54 kutive, edhe pjesëmarrjen gjithashtu, nuk besoj që do ketë, është praktikisht bashkë e mbyllur. Bashkë e vau të dejës tani, edhe 3 kuti janë për të numëruar, dhe është deri tani fitues, Kristian Shkreli nga Partia Socialiste 55.6% të votave, Zef Hila, koalicioni bashkëfitojmë 38.4%, Klementina Drini, Partia Demokratike 6% të votave, 40% është pjesëmarrja, 40.03. Është një bashki me një rezultat surprizë për hir të vërtetës, për shkak se zoti Hila vendosi të lëri mandatin e deputetit për të kandiduar për bashkinë e Vau të Dejës, u dyshua fort deri në momentet e fundit që Klementina Drini do ndikonte në rezultatin e final të këtyre zgjedhjeve, por me sa duket edhe nga mbledhja matematikore e përqindjes të dy kandidatëve nuk te kalojnë kandidatin e Partisë Socialiste, ka marrë 55.6% të votave, mbi 2500 vota, kështu që është fitore e pastër e Partisë Socialiste në këtë zonë. Jemi në Cërrik tani, një bashki ku numërimi është mbyllur, shpallet fitues Andi Salla, Binçëm, 71.2% Partia Socialiste, dhe Servet Duzha nga koalicioni bashkë fitojnë 28.8%. Diferenca flet qartë, është më shumë se sa dy fishi i votave të kandidatit kundërshtar, është bashkia Cerrikut është një bashki bastion i Partisë Socialiste, pjesëmarrja është më e ulët se sa mesatarja e përgjithshme, praktikisht Partia Socialiste si në shumicën e zonave tjera ka arritur të nxjerrë strukturat e saj, njerëz të saj për të votuar, ajo që ka çeluar sigurisht është e djatha. Shohim Shijakun tani. Bashkinë e Shijakut. Elton Narbana, Partia Socialiste, kryeson me 69.7% edhe këtu një rezultat i thellë deri tani, edhe pse janë edhe 21 kuti për të numëruar. Dhe më pas, Reza Artusha, koalicioni bashkë fitojmë 30.3% të votave. Flasim për një pjesëmarrje 37.77%. Po të shikojmë, diferenca është 3500 vota, pra praktikisht kandidati i Partisë Socialiste ka marrë rreth 100 vota më shumë në çdo kuti votimi që është hapur deri më tani, diferencë me kandidatin e Partisë Demokratike e koalicionit bashkë fitojmë. Kështu që pavarësisht aty është kanë ngelur ende 21 qendra votimi për të numëruar nga trendi i këtyre 33 qendrave nuk besoj që ka është praktikisht bashkë e mbyllur edhe kjo. Nuk besoj që ka ndonjë mundësi për të patur në një ndryshim rezultati. Po, nga Shijaku shkojmë në bashkinë e Patosit. 3 kandidati janë edhe këtu. Është mbyllur numërimi dhe shpallet fitues Fation Duro 70% të votave. 70% të votave, rezultati flet qartë, një rezultat i thellë, një fitore e kandidatit të Partisë Socialiste. Edhe nëse do bashkoheshin votat e koalicionit bashkë fitojmë dhe Partisë Demokratike, pra nuk do t'i afrohej votave të Partisë Socialiste. Shkojmë në Devoll. E kemi komentuar gjatë edhe gjatë mbrëmjes Devollin, por le të ndalim e shohim tani kur ka mbetur vetëm një kuti dhe shpallet fituese Eduard Duro deri tani, sepse për të mos të thënë të konfirmuar zyrtarisht 51.1% të votave Partia Socialiste.
është një rezultat surpriz, për shkak se Devolli ka qenë hambar votash i Partisë Demokratike në qarkun e Korçës. Diferenca është e ngushtë, është 500 vota, por duke pas parasysh që ka ngelur vetëm një kuti votimi e pa, dhe unë besoj që është kuti votimi e pa hedhur në sistem, praktikisht është e mbyllur si bashki, nuk besoj që ka më histori në këtë bashki. Okay. Mirë, ikim nga Devolli dhe shohim Librazhdin, bashkinë e Librazhdit. Mariglen Disha, Partia Socialiste, 74.4% shpallet fitues, kundrejt Shef Kiçotës, Koalicioni Bashkë fitoi 25.6% të votave. Në qoftë se kemi pasur më parë dhe siç e pam së bashku bashki ku kandidati i Partisë Socialiste kishte 2 fishin e votave të Partisë Demokratike, këtu ka shkuar gati në 3 fishin e votave të kandidatëve të Partisë Demokratike. Kandidati i Partisë Demokratike është bashki e mbyllur, një diferencë zakonisht e madhe, është edhe e pritshme. Në fakt, Librazhdi ka qenë, nuk ka qenë bastioni i Partisë Socialiste, ka pas periudha kur është drejtuar edhe nga Partia Demokratike, por këtë radhë nuk ishte histori si... Mirë, jemi zhvendosur tek bashkia e Rogozhinës, ku ka mbaruar numërimi, Edison Memolla, Partia Socialiste 50.1%, Shkëlqim Hoxha, Koalicioni Bashkë fitojmë 49.9%. Shiko se sa rezultati ngushtë është. Është bashkia, dhe besoj që do jetë bashkia me rezultati më të ngushtë në të gjithë vendin, në 61 bashkitë e vendit, është një rezultat vetëm 23 vota. Duhet parë në fakt edhe se sa mund tjetë numri i fletit të votimit të shpallurat pavlefshme. Deri në këtë momente nuk është se kemi pasur një kontestim për hirës dhe vërtetës nga Shkëlqim Hoxha, por është një diferencë shumë e vogël votash, edhe duhet thënë që gjatë gjithë ditës sotme, deri në momentet e fundit, ka qenë një bashki që drejtohej nga, që kryesohej nga Shkëlqim Hoxha i koalicionit djath. Në momentet e fundit është ka ndryshuar. Shohim dhe Dimalin, bashkia e Dimalit është mbyllur numërimi këtu. Juliana Mema e Partia Socialiste 50.9%, Dritan Sula, Partia Demokratike këtu, 36.2%, dhe më pas është Gentian Meshi, Koalicioni Bashkë fitojmë 13.3%, i treti këtu. Në mos bashkia e vetme është një nga pak bashkit ku Koalicioni Bashkë fitojmë ka dalë forse tretë politike, Partia Demokratike ka dalë forcë e dytë. Deri në momentet e fundit, Juliana Memaj ka qenë 9.50% të votave, dhe në qoftë se do kishte një mbledhje matematikore të votave të dy kandidatëve, mund të shpresoj për diçka më shumë, por kanë qenë 4-5 kutit e fundit me sa mbaj mend, ku ajo mori një numër të konsiderueshëm votash dhe kaloi 50% e vetme. Shohim Allakastrën, tani me 3 kandidatë, janë edhe pak kuti për të numëruar, kryeson Qerimi Ismaila i Partia Socialiste 50.6%, pjesëmarrja është 41.3%. Njësoj si Dimali edhe në këtë rast, Partia Demokratike është forcë e dytë, Koalicioni Bashkë fitojmë është forcë e tretë. Në fakt, Agron Kaplanaj ka bërë goxha fushat në këto zgjedhje, ka qenë nga pretendentët për hirë të vërtetës, dhe si që shikojmë një diferencë të vogël, rreth 600-700 vota, në mosgaboj, është diferenca mes dy kandidatëve, kanë ngelur edhe pak kuti, por nuk besoj që kanë histori më, edhe kjo është një bashkë e mbyllur për Partinë Socialiste. Shohim Finiqin, Romeo Çakuli, kryeson nga minoriteti etnik grek për të ardhmen, 38.6%, është vetëm një kuti që ka mbetur. Më pas Leonida Kristo, Koalicioni Bashkë fiton me 32.2%. Dhe Leonida Papa nga Partia Demokratike 29.2%. Është ndoshta bashkia ku është bërë gara më fort në të gjitha bashkitë e vendit, është zona e Finiqit, është një zonë e minoritetit grek ku partitë e mëdha përgjithsisht mbështesin kandidatët e partive minoritare. Romeo Çakuli i Partisë Mega është kandidati mbështetur nga Partia Socialiste, ka fituar me rreth 400 vota, por ndërkohë një numër të konsiderueshëm votash ka marrë edhe Leonida Papa i Partisë Demokratike, zoti Tali Beaj. Shohim Peqinin. Lëm kështu Bashkinë e Finiqit për të shkuar në Peqin. Dy kandidatët për Peqinin, një bashki që është numëruar dhe shpallet fitues Bukurosh Maçi, Partia Socialiste 57.8%, 42.2% për Mustafa Pashian nga Koalicioni Bashkë Fitor. Është një diferencë me 1800 vota, kur shikon këto rezultate tani duket sikur nuk ka pasur garë
për të thënë të vërtetën, por gjatë mbrëmjes së djeshme në 10-15 kutitë e para të hapura ka pasur një avantazh të lehtë të Mustafa Pashës, por gjatë ditës së sotme ish prefekti i Elbasanit në Mosgaboj ka arritur të kthejë rezultatin dhe me 1800 vota është një fitore goxha signifikative për Partinë Socialiste. Të çojmë Bulqizën me dy kandidatët e saj, është numëruar plotësisht, 60.3% fiton Partia Socialiste me festime mjeshtrin, ndërsa kandidati koalicionit bashkë fitojmë Dëfrim Fiku, merë 39.7% të votave. Diferenca 2800 vota, por ajo që unë shikoj është pjesëmarrja, është goxha e lartë, 47%, në krahasim me 34-35% që ishte mesatarja në rang vendi, është një pjesëmarrje goxha e madhe, duket sikur Partia Socialiste ka punuar shumë në këtë zonë, ka arritur të nxjerrë përtej maksimumit të saj. 60.3% të votave në një bashki si Bulqiza është një numër goxha e rëndësishëm për Partinë Socialiste. E kuptoj. Shoj Matin tani dhe dy kandidatët që kanë garuar për bashkinë e Matit, 66.1% Agron Mala e Partia Socialiste, me sa duket është fituesi, sepse një kuti është, nuk e di nëse ka mbaruar në këtë çaste dhe ndoshta s'është reflektuar ende, por që është shpallet fituese Agron Malaj me 66.1% dhe 33.9% me Skënder Gjusi, koalicioni bashkëfitor. Diferenca gati dy fish në krahasim me kandidatin e koalicionit të djathtë, nuk ka patur për hir të vërtetë, nuk ka patur histori as kjo bashki që në kutitë e para të hapura u duk trendi që ishte do ishte një bashki që do fitoje nga e majta. Mirë, i rikthehemi mirë ditës, e komentuam mirë në fakt. Është një nga 6 bashkit që fitohet nga koalicioni bashk fitojmë, Albert Mlyshi, është 1200 vota për para, numërimi është mbyllur, 1200 vota për para Ndrejt Zdedës, ishtë deputetit dhe kryetarit të bashkisë në detyrë të Partisë Socialiste. Është një rezultat në fakt gëzhe i mirë për Partinë Demokratike, por duke pas parasysh që në gjithë vendin koalicioni bashkë fitojmë ka vetëm 6 bashki, kjo e sfumon rezultatin arritur në mërdit. Mirë, shojmë Selenicën tani. Nertil Belaj, kryeson me 57.4% Partia Socialiste, Leonard Rakipaj pra nga koalicioni bashkë fitojmë i dyti me 22.6%, deri tani shifrat, sepse janë 27 kutit numruara. 22 janë gjithsej. Kanë gjelur edhe 25 kuti për të numruar, diferenca rreth 800 vota, pjesëmarrja më e ulët se sa pjesëmarrja mesatare në rang vendi, diferenca e madhe për kaq kuti sa janë numruar, nuk besoj që do ketë histori as kjo bashkë. Janë edhe 15 kuti tjera për të numruar. Shohim Gramshin, bashkia Gramshin. Besion Ajazi, Partia Socialiste, 52.7%, është një bashki e numruar, tashmë shpallet fitues, ndjekur nga Hasim Çekrezi, koalicioni bashkë fitojmë, 27.3%. Një pjesëmarrje 25.28% për bashkinë e Gramshit. Pjesëmarrja e kënaqshme, diferenca rreth 600 vota, ish kolegu jon Besion Ajazi la mandatin e deputetit, u zgjodh në kryet bashkisë Gramshit, një bashkim fakt që duhet të thënë është bastioni Partisë Socialiste, kështu që edhe kjo ishte një nga ato bashkitë që Partia Demokratike, koalicioni bashkë fitoi mas nuk e llogariste në listën e bashkive që mund të fitonte. Po, shojmë Belçin, Arif Tafani kryeson me 50.2% ose më mirë themi shpallet fitues për këtë bashki sepse numërimi është mbyllur. Dhe mund kështu Petri Qypin, koalicioni bashkë fitoj me 29.8%. Pas Rogozhinës është bashkia me diferencë më të vogël të votave mes dy kandidatëve, me vetëm 21 vota. Dhe mund gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë mbrëmjes së djeshme dhe paraditë e sotme, Bidri Qypi ka qenë avantazh ndaj kandidatit socialist, kutit e fundit në Mosgaboj, në kutit e fundit u bë diferenca dhe arriti Arif Tafani që të kaloj 50% që të fitoj këtë zgjedhje. Shojmë bashkën e Roskovecit tani, Majlinda Bufi fiton me 52.5% të votave Partia Socialiste dhe Erdit Hazizaj merë 27.5% të votave nga koalicioni bashkë fitojmë. Një nga ato pak bashki ku kandidatët e dy forcave kryesore u takuan me njëri tjetrin në përfundim të procesit. Prisnin rezultatin, një zgjedhje goxha të qeta, diferenca rreth 600 vota,
Besoj që nuk... Në fakt, Roskoveci ka qenë një bashki që her pas here, duke o alternuar në zgjedhjet përgjithshme apo zgjedhjet lokale, ka patur raste ku edhe Partia Demokratike ka dalë fort se parë në këtë bashki, por nuk ishte ky rasti, është Majlinda Bufi, ishte deputeti e Partisë Socialiste, ka marrë një mandat tjetër, 4 vjeçar. Shojmë bashkinë e Prenjasit që fiton Nuri Belba, Partia Socialiste, 62.6%. Ndërsa Suzana Topi, 37.4%. Ende nuk është rezultati certifikuar. Nuk është certifikuar, por praktikisht është mbyllur me vetëm një kuti që ndoshta nuk është hedhur akoma në sistem. Është një nga bashkitë që koalicioni Bashk Fitojmë ka zgjedhur një nga përfaqësuesit e Partisë së Lirisë, me sa duket ajo që po diskutonim edhe mbrëmë darkë, koalicioni në këtë bashki nuk ka funksionuar ashtu siç duhet. Donse Prenjasi është një zonë që përgjithsisht vitet e fundit ka votuar për Partinë Socialiste dhe nuk është e pritej që të kishte ndryshim në këtë rast, por diferenca është e madhe, rreth 2500-2600 vota në 38 kuti të numëruara që diferencë goxha e madhe. Shojmë Tropojën, Rex Byberi fiton me 51.2% Partia Socialiste, ndërsa Besnik Dushe, koalicioni Bashk Fitojmë, merr 48.8%. Një nga bashkitë që përbën surprizën për mendimin tim të këtyre zgjedhjeve, Rex Byberi fitoi zgjedhjet 4 vjet më parë, por atëherë nuk ishte kandidat në Tropoj, një nga bastionet e Partisë Demokratike. Këtë vit koalicioni Bashk Fitojmë zgjodhi ish deputetin, ish kryetarin e bashkisë së Tropojës Besnik Dushaj, por duhet thënë që gjatë gjithë numërimit Rex Byberi ka qenë avantazh ndaj kandidatit partisë të koalicionit djath, kështu që unë besoj që ka qenë trendi në gjithë bashkinë e Tropojës që do votojë për kandidatin e Partisë Socialiste. Shojmë Dropullin tani. Ja tek janë tre kandidatët për Dropullin, është një bashki e përfunduar. Dimitraj Shtoli, 81.2% Partia Socialiste, Thanas Maneka, koalicioni Bashk Fitojmë, 14.9%. Për momentin s'ka një foto këtu, por 3.9% për kandidatin tjetër. Qëse mund të rikthemi edhe një... është bashkia Dropullit së bashku me bashkinë e Tepelenës, është një nga bashkitë që kishin rezultate më të thellë të kandidatëve të Partisë Socialiste, tërmet 500 Tepelenë, Dimitraj Shtoli në Dropull me 81% votave, duke sikur nuk ka pasur zgjedhje në atë zonë. Shojmë Skraparin tani. Për të bërë një koment për situatën aty. Mirë, do e presim pak momente me të qenë gati. Pra kemi një... Okay. Adriatik Mema, shpallet fitues, 55.8% Partia Socialiste, dhe Uglen Mustafa Lari, koalicioni Bashk Fitojmë, 24.2%. Diferenca rreth 700 vota, diferenca pastër për mendimin tim, 23 kutit numëruara, pjesëmarrja 46% mbi pjesëmarrjen e mesatarët në rang vendi. Unë besoj që ka pasur një angazhim të fort nga Partia Socialiste për të ruajtur votat e saj, për të marrë maksimumin e këtyre zgjedhjeve dhe me sa duket ja kanë arritur 3456 vota në 23 kuti të numëruara, me gjithë se pati goxha fushat nga Zoti Meta për Euglen Mustafa Larin në Skrapar, duket se edhe në këtë rast koalicioni, pra votat e partisë të Zotit Berisha dhe Zotit Meta nuk kanë arritur të bëjnë shumicën. Mirë, jemi zhvendosur në Puk, një tjetër bashki që ka përfunduar dhe rezultati është certifikuar, Rok Dodaj, koalicioni Bashk Fitojmë, është fituesi 58.1%, dërsa Gjon Gjonaj nga Partia Socialiste 21.9%, 52.63% pjesëmarrja për Pukën. Kur diskutoj në radhë të Partisë Demokratike, kur diskutoj për qarkun e Shkodrës, më shumë pretendohi dhe kishte më shumë shpresë për të fituar Vaun e Dejes se sa Pukën. Ndodhi e kundërta, është fituar Puka, më besoj që është komplet merit e kandidatit që ka marrë rreth 900 vota më shumë se sa rivali i tij socialist, pra u fitua Puka, u humb Vaun e Dejes, nuk pritej për hir të vërtetës që Puka të fitohej nga koalicioni i djathtë, por me 900 vota në 20 kuti të numëruar është një rezultat i pastër. Shojmë Fusharzin dhe ku fiton kandidati i koalicionit të djathtë, Bashk Fitojmë, edhe këtu 800 vota diferenca, me 16 kuti votimi, pjesëmarrja goxha e lartë, siç e shikojmë
lart në ekran, 53%, edhe këtu është një fitore e pastër dhe një fitore e merituar e kandidatit të partisë bashkëfitojmë, koalicionit bashkëfitojmë. Po, pra, përsëri flasim për një pjesëmarrje shumë të lartë. Shumë të lartë. Domthonë, unë besoj që në këto dy zona ka patur goxha angazhim nga kandidatët për të nxjerrë sa më shumë njerëz për të votuar. Mirë, Adi, unë të falenderoj për momentin, do të kesh mundësi që t'jesh edhe